Professor, Sr. Zonja Penduli, përfaqësu senatës në konferencën tonë, duhet kolegë, për atë ju shprej minjohje, e emër të këtij këshilli, e fjalës apo pranisë suaj. Zonja Ministre, shëndetje zonja ambasador, të nderuar përfaqësues diplomatik, është kënaqësi për mua që më jepet rasti të kryesoj panelin e parë të kësaj konference shumë të rëndësishme. Jone që pa humbur kohë t'ja kaloj fjalën Ministrit të Mbrojtjes Shqipërisë, zonjës Mimi Kodheli, për të dëgjuar se cili është opsioni dhe si qeveria shqiptare e shikon këtë çështje shumë të rëndësishme, dhe në të gjithë të kohë shpresoj se do të dëgjojmë edhe kontributet e Shqipërisë në mbrojtjen e përbashkët evropian. Mirëdita të gjithëve, faleminderit profesor Milo. I nderuar president Luçoli, i nderuar profesor Starova, shkëlqësi ambasador, General Bazo, të nderuar pjesëmarrës, miq, më lejoni të filloj duke falenderuar në radh të parë organizatorët, të cilët më ftuan për të marrë pjesë në këtë aktivitet të rëndësishëm dhe për ndarë pikpamjet dhe mendimet rreth situatës sigurisë në Europë dhe sfidat dhe kërcënimet e saj. Është kënaqësi për mua të ndaj vëzhgimet e mia në Këshillin e Atlantikut të Shqipërisë, një organizat e mendimit dhe diskutimit çështjeve të ndërthurura të mbrojtjes dhe sigurisë së Aleancës Atlantikut. Shumë nga idet dhe mendimet që do të ndaj sot me ju, i kam artikuluar edhe disa herë tjera. Muaj më parë në Këshillin e Atlantikut në Washington, si dhe në Institutin e Shërbimeve të Bashkuara Mbretërore në Londër. Siç theksoi dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Stoltenberg, gjë të cilën e përsëriti edhe profesor Starova, në konferencën e sigurisë në Mini pak ditë më parë, viti që lam ishte një vit i zi për sigurinë. Dhe kështu ka filluar edhe ky vit, por historia nuk shkruhet në avans. Ne mund të parandalojmë një epokë kaosi, mesë kemi vullnetin ta bëjmë një gjë të tillë. Ne mund të ruajmë rregullin botëror që na ka shërbyer kaq mirë në këto vite, nëse u qëndrojmë fort rregullave dhe mbështesim fort njëri tjetrin. Pra gjithçka varet nga ne. Sot do doja që vëmendja jonë t'i kushtoj një çështje që i përket në fakt aktualitetit. Në cilën mënyrë konfliktet aktuale në Ukrainë dhe në Lindjen e Mesme ndikojnë në Ballkanin Perëndimor? Çfarë po bën komuniteti ndërkombëtar për t'u përgjigjur ndonjë sulmi të mundshëm që mund të përftohet nga ajo që quhet fuqi baruti e Europës? Mendimet e mia nuk do të jenë tërësisht akademike, por më lejoni të jap pikpamjet dhe opinionet. Vendet anëtare të NATO-s po përballen kohët e fundit me rreziqe që vijnë si nga lindja, ashtu edhe nga jugu, sipas veçorive të ndryshme, por ato kanë të përbashkët parimet e mbrojtjes kolektive, menaxhimin e krizës dhe sigurinë bashkëpunuese. Shqetësimet e të gjithë krahut, lindor dhe juglindor të aleancës, janë të dukshme dhe evidente për gjithkënd. Ne, vendet anëtare, kemi diskutuar, vendosur, planifikuar dhe organizuar të gjitha masat e nevojshme në lidhje me rreziqet e reja që vijnë nga Rusia dhe xhihadistët. Por në këto konflikte të reja, ne nuk duhet të harrojmë rajone të cilat mund të preken lehtësisht nga trazirat ndërkombëtare, si pasojë e paqëndrueshmërisë dhe cënueshmërisë së tyre. Ballkani Perëndimor është një prej tyre, relativisht larg nga Rusia dhe Lindja e Mesme, por indikuar plotësisht nga paraja dhe ideologjia e Moskës dhe fundamentalizmit. Bosnia-Hercegovina, Kosova, Serbia, së bashku me Malin e Zi dhe Maqedoninë, nuk janë bashkuar ende klubit euroatlantik. Këto vende kanë rrugë, vullnete,
agenda të ndryshme kundrejt NATO-s dhe BE-s. Dhe janë vende ende të dobët në ndërtimin e demokracive liberale. Harta e Ballkanit Perëndimor paraqitet e tillë. Shembujt më të mirë të rajonit janë Slovenia dhe Kroacia, vende anëtare me të drejta të plota në NATO dhe Bashkimin Evropian. Shqipëria është vend vetëm anëtar i NATO-s. Vendet e tjera janë kandidate për anëtarësim në BE dhe NATO, ndërsa Kosova po bën një përparim të madh në rrugën drejt njohjes dhe integrimit të saj nga organizata ndërkombëtare. Ndërkohë, rruga e Ballkanit Perëndimor drejt BE-s është më e ndërlikuar. Dhe këtu përfshihet edhe vendin tim. Dyshimet politike dhe kufizimet ekonomike po dobësojnë ëndrrën e integrimit. Por në këto kohë konfliktesh, ne të gjithë bijem dakord që konflikte të tilla mund të parandalohen plotësisht dhe lehtësisht nga vetë procesi i integrimit. Me rritjen e nacionalizmit në Evropë, Rusia ka pasur një projekt të qartë dhe konkret për Ballkanin, duke përcaktuar shumë mirë çështjet e influencës të bazuara në besimin fetar apo prejardhjen racore. Për dy shekuj, pavarësisht regjimeve udhëheqëse në Rusi ose shtetet të reja të Ballkanit, politika e saj ka qenë absolutisht e njëjtë. Rajoni ynë është parë gjithmonë si një shtojc e ekspansionit të Rusisë kundrejt Mesdheut. Ëndrat e civilizimit perëndimor në Ballkan nuk janë pranuar kurrë prej Rusisë. Në ditët e sotme, bankat, bizneset dhe infrastruktura turistike, kompanitë e gazit dhe të karburantit në Ballkanin Perëndimor shihen si objekt për para dhe influencë nga Rusia. Prania ekonomike e Rusisë po rritet në mënyrë të vazhdueshme në këto kohë të vështira ekonomike për Perëndimin. Në lidhje me politikën e jashtme, ka forca politike në shumë vende të rajonit që e shohin mënyrën e të menduarit të Rusisë si alternativa më e mirë për të ardhmen e vendeve të tyre. Në disa vende, parti politike të tilla duken pothuajse qesharake, por gjetiu, pra në disa vende të tjera, në zemër të Ballkanit, ato përfaqësojnë një pjesë të rëndësishme të popullatës. Për më tepër, numri i këtyre njerëzve në Ballkan që marrin pjesë në luftën hibride ruse është i dukshëm, madje edhe shqetësues. Unë nuk jam këtu për treguar për qasjet dhe pozicionet e vendeve të tjera të rajonit, sepse është afërmend që politika e tyre jashme mbetet një e drejtë e posaçme kombëtare. Por unë nuk mund të mos të shpërfill disa fakte të kohëve të fundit. Shfaqja e vizitës së presidentit Putin në disa kryeqytete të rajonit, stërvitjet e përbashkëta të mbajtura në nëntor të vitit 2014 në afërsi të kufirit kroat, vend anëtar i NATO-s, dhe atij kosovar, që Rusia është përpjekur ta përfshi si kazus në rastin e paligjshëm të aneksimit të Krimes. Në pikpamjen time, dhe duke pasur parasysh ambientin aktual të sigurisë, përbëjnë një shqetësim real. Nga ana tjetër, gjihadistët kërkojnë terren të përshtatshëm në Europë. Sulme terroriste të disa javëve më parë në Francë dhe Danimark, si dhe parandalimi i akteve të mundshme terroriste në Belgjikë e Gjetë, janë kënbanë alarmi për rrezikun që i kanoset sot qytetërimit modern nga forcat e errësirës. Ne i luftojmë ata në mënyrën tonë, por numri i njerëzve që marrin pjesë nga Ballkani Perëndimor në rajonet e konflikteve po rritet në mënyrë shqetësuese. Ata kanë lënë pas familjar, miq, fqinjtë e tyre. A u jep atyre Perëndimi mjaftueshëm shpresa? Ajo çfarë NATO dhe BE kanë bërë në 20-25 vitet e fundit është e jashtëzakonshme, e mrekullueshme. Por prapse prap, a është ende kaq drastike për Bashkimin Evropian të mundësoj hyrjen e disa milion njerëzve nga Shqipëria, Bosnia Hercegovina, Kosova, ish Republika Jugoslave Macedonisë, Mali Zi,
apo Serbia, askush nuk po kërkon as durata, as privilegje. Por, po sigurt kemi një hartë të sigurt edhe për këto vende. Shqipëria vlerëson përpjekjen personale të kancelares gjermane Angela Merkel për të ftuar liderat e gjithë vendeve të Ballkanit perëndimor në samitin e Berlinit në gusht të vitit kaluar. Kryetarët e shteteve, ministrat e jashtëm dhe ato të ekonomisë të 8 qeverive, po ashtu dhe presidenti Barroso dhe komisioneri për zgjerimin Fülle shkuan në Berlin për një ditë e cila nuk ishte thjesht një mbledhje për arsye simbolike. Krahas mbledhjes së liderave, u mbajt një mbledhje për biznesin, me qëllim rritjen e bashkëpunimit industrial dhe ekonomik në rajon. Unë përgëzoj të gjithë këtë përpjekje, e cila ishte më shumë se nevojshme, duke pasur parasysh shkallën e lartë papunësisë në rajon dhe mungesën e një baze moderne industriale. Interpretimi im personal i këtij samiti ishte që në BE nuk po harrohet Ballkani perëndimor. Madje edhe kjo mbledhje ishte një nxitje e fuqishme, por që nuk mund të jetë e mjaftueshme nëse BE do që vendet tona një ditë të jenë antare me të drejtat barabarta dhe po aq të begata sa vendet që sot janë brenda BE-s. Uroj që Bashkimi Evropian do t'i qëndroj besnik perspektivës europiane që i ka premtuar rajonit. Sidoqoftë, vendosja e të gjithë përgjegjësisë së këtyre vendeve për ta përmbushur këtë detyrim, pas më të voglin dyshim, na jep ne një pamje sa optimiste, aq edhe me incentivët brenda për të shtyrë këtë proces i cili pas më të voglin dyshim është më i domosdoshmi për rajonin tonë. I njëjti argument është i vlefshëm edhe për integrimin e rajonit tonë në NATO. Sigurisht rruga e NATO-s është më e qartë dhe gjithsecili e di që duhet t'i bëj detyrat e shtëpisë, sepse detyrat e shtëpisë janë aty të shkruetura të përcaktuara qartë. Por NATO nuk duhet të harrojë që këto forca të errta që vijnë nga lindja do të donin t'i ngulnin thikën pas shpine aleancës. Pika më e dobët është krejt afër nesh, diku midis Shqipërisë, Kroacisë, Hungarisë, Bullgarisë, të gjitha vende antare të NATO-s që ndajnë kufi me vende jo antare të NATO-s. Liderët e NATO-s në Wales morën vendime të rëndësishme për të siguruar një aleancë të fortë dhe të gatshme, duke përfshirë forcimin e bashkëpunimit me partnerët nëpërmjet hedhjes iniciativës së ndërtimit të kapacitetit të mbrojtjes për të ndihmuar aleancën që të projektojë stabilitet pa përfshirë forcat të mëdha luftarake. Fillimisht ne parashikojmë të marrim pjesë vende siç partnere, siç është Gjorgjia apo siç është Jordania. Ju siguroj që të paturit të vendeve të krahut jugor dhe lindor të aleancës brenda aksionit të madh, operacionit të madh NATO, aktivitetit të madh NATO, është thjesht dhe vetëm një nga gjërat më rëndësishme me cilat do përballemi dhe do të përballemi. Por nuk është rastësi. Procesi i zgjerimit të NATO-s nuk është pjesë, nuk ishte pjesë e agjendës së samitit. Sidoqoftë, politika me dyert të hapura u përsërit dhe alianca i ofroi Gjorgjisë një paketë masash të zgjeruara për ta ndihmuar atë në procesin drejt antarësimit. Ne gjithashtu ram dakord që të hapim bisedime të intensifikuara rreth kandidimit Malit Zi brenda vitit 2015, që do të vlerësohen dhe ftesa shpresoj shumë që vendi ton fqinj t'i vi sa më parë që t'jetë e mundur. Shpresoj që kjo të ndodhë jo vetëm me një vend të rajonit si Mali Zi, por edhe me vendet e tjera, sidomos ato kufitar me Shqipërinë. Edhe një herë është e dukshme që ne po përpiqemi të ngushtojmë hapësirat
në zonat përreth nesh, të gjitha zonat e sa po përmëndura më lartë. Duke marë parasysh gravitetin e ambientit të sigurisë në ditë e sotme, ne duhet dhe mund të lëvizim më shpejt. Unë besoj në mënyrë të palë lëkundur që duke integruar këtë zonë gri të Europës në komunitetin Euroatlantik, ne do të bëjmë aleancën tonë një grup më të mirë vëndesh me vlerat përbashkëta të gjithë për një mbrojtje kolektive sa më të mirë. Ne të gjithë ndajmë të njëjtat vlera europiane dhe kemi të njëjtat objektiva për të ardhmen, me më shumë vullnet politik, konfliktet e lindjes dhe të jugut do të qëndrojnë larg rajonit ton, do të qëndrojnë larg Ballkanit dhe kufive NATO. Në ministerialin e mbrojtjes pak ditëve më parë të aleancës u vendos fuqizimi i forcës reagimit të shpejtë të aleancës. Në të njëjtën kohë, njësi facilituese do të vendosen në disa vende anëtare të aleancës. Të gjitha këto masa kanë natyrëmbrojtëse, janë proporcionale dhe në përputhje me parimet e angazhimeve tona ndërkombëtare. Kjo është përgjigje aleancës për rreziqet dhe kërcënimet e mundshme, qoftë nga lindja, qoftë nga jugu. Dhe natyrisht që Shqipëria, forcat tona të armatosura sipër herë do të jenë pjesëmarrëse dhe kontributive aktive të aleancës. Në të gjithë të pasiguri, duke pasur parasysh krizat aktuale, ne duhet të kujtohemi që paqja dhe stabiliteti në rajonin ton nuk mund të merren si të mirë qëna. Asnjëherë historia na ka mësuar se teksa bota ndryshon, NATO, BE dhe i gjithë komuniteti ndërkombëtar ka nevojë të ndryshojë. Duhet të jeti aftë të reagoj shpejt dhe jo vetëm politikisht, por me të gjitha kapacitetet që i nevojiten për ta bërë botën tonë më me një të ardhme më të mrekullueshme, për ta bërë botën tonë më të sigurt, sepse kjo është arsye pse jemi këtu, kjo është arsye pse të gjithë po punojmë dhe besoj që do t'ja dalim. Kjo konferencë e ndihmon këtë proces, ndaj unë i falenderoj edhe njëherë organizatorët për organizimin e kësaj konference dhe seriozitetin me cilën do të punohet. Ju faleminderit dhe suksese. Faleminderit zonja Kondeli për paraqitjen shumë të qartë të qëndrimeve të shtetit shqiptar.